Shikues të ndëruar, përshëndetje dhe mirë se erdhët në magazinin informativ 21 Live News. Duket se do të jetë fundjavë e qetë, megjithëse kishte shenja se mund të ketë tensione pas paralajmërimeve se serbët në veri të Kosovës nesër do të shpallin autonominë, por pas deklaratës së kryeministrit Haradinaj se për çdo veprim të një anshëm do të marrin përgjigjen e institucioneve të rendit, presidenti i Serbisë Vučić i ftoi serbët e Kosovës që të mos ndërmarrin asgjë. Sot është afati i fundit që të kryhet projekt statuti për asociacionin e komunave me shumicë serbe, ende nuk dihet brendia e plotë e këtij projekt statuti i hartuar nga një ekip i përbërë nga serbët, kurse diskutimi në Bruksel do të zhvillohet së shpejti. Pas zhvillimeve të fundit në lidhje me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, presidenti Hashim Thaçi përmes një kumtese ka bërë thirrje që të ruhet qetësia. Pas krijimit të ekipit menaxhues, institucionet e Kosovës janë të përkushtuara që të finalizojnë punën e hartimin e draft statutit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë, bazuar në marrëveshjet e arritura më 2013 dhe 2015 në Bruksel, ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duke u bazuar në vendimin e Gjykatës Kushtetuese të Republikës së Kosovës. Prandaj, si president i vendit ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve, institucioneve dhe palëve të përfshira në këtë proces që të përmbahen nga çdo lloj provokimi dhe të ruajnë qetësinë në një kohë shumë të rëndësishme për vendin tonë. Edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka kërkuar nga serbët e Kosovës që të mos nxisin trazira. Vučić gjatë ditës ka mbledhur Këshillin Serb të Sigurisë. Pas kësaj mbledhjeje, drejtori i zyres për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Marko Gjuric, ka kërkuar nga qeveria e Kosovës ta zbatoj marrëveshjen e Brukselit për themelimin e asociacionit. Antarët e ekipit menaxhues të përkatësisë serbe për hartimin e draft statutit për asociacionin kanë theksuar se gjatë hartimit të tekstit janë përmbajtur në mënyrë strikte dispozitave të marrëveshjes së parë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Planit të implementimit të kësaj marrëveshjeje, fushëveprimit të ekipit drejtues, parimeve të përgjithshme për themelimin e ASK-s dhe kartës evropiane për administrim lokal, por nuk kanë përmendur se janë bazuar në kushtetutën e Kosovës. Deputeti i listës serbe Igor Simić, në një prononcim për mediat serbe, ka thënë se draft statuti për asociacionin u hartua pa marrë parasysh vlerësimin e gjykatës kushtetuese të Kosovës. Para 4 muajsh ne nuk kemi dashur të japim argumente Prishtinës, të thotë se serbët nuk respektojnë afate. Nuk mendoj se Prishtina do të bëj qoftë edhe një hap drejt formimit të AKS-s. Gjatë ditës kemi provuar të marrim përgjigje nga qeveria e Kosovës, nëse ekipi menaxhues e ka dorëzuar materialin në Bruksel, por shefi i delegacionit për bisedimet me Serbin, Avni Arifi, ka thënë se gjendet jashtë vendit. Ndërsa zëdhënësja e qeverisë Donjeta Gashi na sugjeroi të i referohemi deklaratës së kryeministrit Haradinaj, i cili dje në një konferencë për media tha se asociacioni duhet të jetë brenda ligjeve dhe kushtetutës së Kosovës. Kryeministri i është përgjigjur edhe paralajmërimeve të serbëve të Kosovës se pas skadimit të afatit për themelimin e asociacionit, ata do ta shpallin autonominë në veri të Mitrovicës. Ne kur e marrim transkriptin, ne japim kontributin tonë, por duhet të sigurohem që është brenda ligjeve edhe kushtetutës së vendit. Nëse dikush do të merrte një veprim të njëanshëm, atëherë ai veprim është jashtë ligjeve të Kosovës edhe jashtë marrëveshjeve ndërkombëtare. Edhe ai veprim do ta merrte përgjigjen e organeve të rendit dhe të ligjit. Edhe presidenti Thaçi deklaroi se asociacioni duhet të themelohet në bazë të ligjeve dhe kushtetutës së Kosovës. Qëndrimi i Kosovës është shumë i qartë. Do të lëvizet për para duke respektuar gjithmonë kushtetutën dhe ligjet e Kosovës dhe opinionin e gjykatës kushtetuese. Pas zhvillimeve të fundit në lidhje me asociacionin ka reaguar edhe Brukseli zyrtar. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini u ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë që ta ruajnë qetësinë. Pas dorëzimit të draft statutit për asociacionin në Bruksel nga ekipi menaxhues, kjo çështje pritet të diskutohet në takimin e radhës midis presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atij të Serbisë Aleksandar Vučić.
Ushtarët e Kforit nuk kanë marrë nën kontroll liçenin e Ujmanit, mirë po prania e trupave është pjesë e një ushtrimi të planifikuar më herët, ka thënë për Radion Evropa e Lirë një zyrtar për media e Kforit. Më herët në media gjatë ditës është raportuar se Kfori ka marrë nën kontroll liçenin e Ujmanit. Ndërkohë sipas të njëjtit zyrtar, Kfori ka bërë një ushtrim të planifikuar në gjithë Kosovën dhe jo vetëm në veri, dhe kjo është bërë për të testuar kapacitetet dhe gatishmërinë e ushtarëve të Kforit. Një debat i rrept nga distanca u zhvillua ndërmjet kryeministrit të Shqipërisë Sali Berisha dhe presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Berisha doli kundër idesë ndryshimit të kufive dhe shkëmbimit të territoreve, theksoi se lugina e Preshevës nuk duhet të përdoret për interesat të Serbisë për tregti territoresh. Berisha tha se është fakti pamohueshëm se Serbia gjithnjë ka dashur të përdorë si plaçk tregu dhe për këmbim territoresh. Me reagoj presidenti Thaçi, tha se Kosovës nuk i duen këshila nga ata që në vitet 1992-97 trektonin dhe bënin që me punët e tyre të pista të mbjeton të makineria ushtarake policore e Miloševićit. Nuk i duen këshilat e atyre që strehuan Bin Ladenin dhe Arkanin, që burgosin komandantin legendar Adem Jashari dhe komandant të shquar si femije Xhev Ladrovsi, Zahir Pajaziti dhe UÇK-n e etiketuan si terroriste, janë të njëjtit që presidenti rrugova për së gjalli nuk i lejoj ta shkelin tokën e Kosovës, thuhet në kundërpërgjigjen e presidentit Thaçi. Për shkak të mos liberalizimit të vizave, vazhdojnë të lashet e bizniseve kosovare në rrafshin e eksportit. Veçëm një pjesë nga emisioni standardi yni realizuar nga kolegu Bujar Tresi që në fokus kishte pikërisht këtë temë. Fabrika e termopanelve dhe dhamarinës profiluar alternativa është e vendosur në periferi të Sarajevës. Arsye kryesore pse vizituam këtë kompani është se prodhimet e saj mund të blien edhe në Kosovë. Ati janë të kënaqur me bashkëpunimin me kompaninë kosovare, por theksojnë se heqja e vizave do të ishte një nxitje për shtimin e bashkëpunimit. Firma proizvodi poliuretanske panele. Aktualisht jemi duke shikuar mundësinë që sa më shpejt ta bartim një pjesë të prodhimit edhe në Kosovë, e sidomos prodhimin e kontejnerëve. Mendoj se është një pëngesë shumë e madhe çështja e vizave, që na krijon vështirësi të mëdha në bashkëpunimin ton, sepse ngadalëson qarkullimin dhe shton shpenzimet, e po ashtu edhe krijon pasiguri në synimet zhvillimore. Edhe nodën ekonomike për tregtitë të jashtme të Bosnjës e Hercegovinës, theksojnë se problemi i vizave dukshëm ndikon në nivelin e qarkullimit tregtar dhe të bashkëpunimit ekonomik me Kosovën. Dy vendet tona janë duke zhvilluar një bashkëpunim të caktuar, por asociacionet tona afariste janë duke u angazhuar për zgjidhjen e problemeve ekzistuese në mes të dy vendeve në fushën e ekonomisë dhe këmbimit tregtar. Për fat të keq, regjimi i vizave me Kosovën është duke na krijuar probleme të shumta. Në Aleancën Kosovare të Bizneseve, çështjen e vizave trajtojnë si pengesë të madhe për qarkullimin e lirë të mallrave edhe të njerëzve. Alianca ditë më parë ka publikuar një raport ku në bazë të gjetura të këti raporti vlerësohet se për tri vitit e fundit kosovaret, bizneset e saj, shtetarët kanë shpenzuar mbi 60 milion euro për viza, por në aspektin vetëm biznisor mendohet të si pas raportit se rreth 50% bizneset kanë hup kontrata me afarisë të ndryshëm të bashkimit Europian në munges të vizave. Asgjë më pak probleme nuk ka as prodhuesi i patates dhe i prodhimeve nga patatet Vipa Pestova nga Pestova. Edhe atje veçojnë problemet me vizat në veçanti me Bosnjën e Hercegovinën. Bosnë dihet se duan viza, dhe ajo që është më rëndësi sepse problemet politike me Serbin janë, unë shpesoj që një ditë do të zgjidhen, dhe të definitivisht unë e shon një bojkot të produkteve kosovare nga Serbia, e përmenda Preshevën ka dëpërtu një kompani, dërse me Bosnën kemi klient dhe bashkëpunëtor të cilët janë të interesun për produkte tona, mirë po kemi probleme politike.
do të thot dalin pengesat të tjera të cilët dhe bojnë të pa mundur shkëmbimin e mallarëve edhe pse pranohen certifikatat fitosanitare. Mos lasëm për levizit dhe për më shku në Bosnë, duhet një viz, duhet kjo, nuk pranohen tabelet e Kosovës dhe këtu jenë probleme shumë të mëdha. Para lajmërimi i liberalizimit të vizave për Kosovën, pa dyshim se paraqet një lajm të mirë si për qytetarët, ashtu edhe për bizneset. Mirë po mbetet e hapur çështja e vizave me vende të cilat nuk janë antar të Bashkimit Evropian, siç është rasti i Bosnjës e Hercegovinës, që sipas gjendjes aktuale vështirëse mund të eliminohet në një periudhë të afërt kohore. Dhe tërë kjo tani krijon edhe pengesa për një qarkullim të mallrave në të dy tregjet mjaft atraktive. Shoqata Miqt e Amerikës kërkoi përfaqësim të diasporës në kuvendin e Kosovës me 10 deputet. Ndjekim deklaratë të zyrtarit të kësaj shoqate nga konferenca sot me përmedia. Ne mendojmë se për më aksin deri në respektin tamam, si thot populli, është e udhë që të fillohet ndryshimet dhe bashkëdhetarëve tonë të andojmë së paku 10 vende në parlamentin e Kosovës. Arsyeja pse po propozojmë që të kemë vendet e rezervuara nga institucionet tona është se ne duhet të japim mundësinë që ata vetë t'i prezentojnë shqetësimet, vërejtjet, kërkesat, nga sa ata më së miri i dinë nevojat e tyre. Në magistralin Prishtin-Mitrovic, përkasisht në Vushtri, po krijohen kolonat e gjata të automjeteve, segmenti i rrugës nga Stanovci deri në Mitrovic është tejmase i ngarkuar. Në Ministrinë e Infrastrukturës, fonse së shpeti do të filloj zgjerimi kësaj rruge. Në muajt e verës, kështu duket magistralja Prishtin-Mitrovic. Kolonat dhe pritjet e gjata rreth 2 orë po i pengojnë qytetarët, të cilët po ankohen edhe për shpenzime të mëdha. Me shku për Vushtri për shembull, deri sa të rrimë këtë gjë 70 kilometra, duhet me bëhet edhe kohë të 2 orë. Është do të thotë kolonë që s'ka ndodhur deri më tani, për tash po ndodh. Pse? As vetëm nuk jam i sigurt pse po ndodh kjo. Kolonat e gjata në Kosovë s'kan çare pa bo se s'ka rrugë, sidomos prej Stanovës në Mitrovic, s'ka rrugë. Kere Kalablak, dy kere, treta kere, janë tjashtit një kere i Kosovës. Shpenzimet në loja pa bojmë të, do më thonë, një 9 kilometra. Në azvest, dim shfa shpenzimet në loja pa bojmë, për shkak që ka 2 uër, 3 po presim në kolonë. Po prejë që shë, po presim se po mundë. Një smutë me konë para 3 uërë, nuk mundës me shkue me që smutin. Në Ministrinë e Infrastrukturës thonë se së shpeti do të filloj zgjerimi i kësaj rrugë. Rrugën, magistrali Prishtin-Mitrovic, imi duke rehabilituar, së fundmi, në drejtim të rehabilitimi kësaj rrugë, kemi nëshruar një kontratë, Ministri Leka ka nëshruar një kontratë, rrës 800.000 euro, për me rehabilitu rrugën e Smirkovnic-Mitrovic. Ka mu zënu, ka me ushtru shesare, edhe kjo ka me edhon shansë që me pas levizje më të lirë dhe më shpejtë. Por banorët të Vushtris do të balafaqohen me kolonat e gjata edhe këtë vit. Në udhëheqjen komunale të Vushtris pohojnë se nuk ka mjete buxhetore për zgjerimin e rrugës. Kjo kontratë nuk ka mjete financiare për këtë vit dhe ne i kemi kërkuar ministrit Bedri Hamza, po ashtu edhe qeverisë Republikës së Kosovës, që përmes mekanizmit ligjor të ridestinimit të vendosen mjetet që këtë vit në shtatorë tutje të fillohet me zgjerimin e rrugës dhe të përfundohet sa më parë kolonat të gjata që krijohen si rezultati një keq planifikimi të qytetit Vushtrës për një periudhë shumë gjatë, me të drejtën, sepse do duhet të ishte prioritet zgjerimi i rrugës. Kolona e gjatë rreth 10 kilometra fillon në fshatin Lumi i Madh të Vushtris, ku punimet janë ndërprer tash e sa vjet. Edhe në ditët tona, Gjezail Hashimi nga Podujeva i njohur si Msiti i Lapit, deri më tash ka bërë bashk 450 shifte bashkëshortore, madje ka dhe kërkesa në pritje për martesë. Gjezail Hashimi jeton në Podujevë. Tash një kohë gjatë merret me Msitni. Ai një ditë pret me dhjetra të rinjë të reja e besa dhe të moshuar për të gjetur fatin e jetës. Sipak është atë rasti dy ditë i trajton.
ka bashkuar mbi 450 veta, kurse si pas ti një listë i pritjes janë mbi 1000. Por, si nisi ky aktivitet? Në që e rrë për 40 vet, babën e qaj, miku i vetë, ka pas 2 graj. E qaj babën me shkuat të meste vetë për një qik. A thonë e jo me i bambe, mësë me hihet këtë punë, baba. Ta për që e djallin, unë 17 i këmë pasë. Kur që e në shkëj, më nuk mujë sa me i thonë atë që i marë, thëmë me ke marë edhe. Që i marë mëse, ta valoj e thamë kalëzë për që e arë, ta valoj e marë mëse. Për kërë në thamë për që që i kënë tonë. Në për të jevë, dëshë me qitë ato. Edhe, që aty e këmë njësë, 5-17 vjetë, dhe jëmë në familje teme, në mesasit mi, dajte mi, tezë dhe mi, e vetë një parë në dëmnicë, të tërbezës, të i kujnje, në në martesë kërë i këmë, djelë edhe qika. Në telefonin e ti dhe në fletore ka mbi 2000 foto e shënime personale për ata që ka nevoj për bashkim. Vetëm nga diaspora ka bashkuar mbi 200 rastet të fejesave dhe martesave, por ishte aktiv në këtë angazhim edhe në lab. Të këj, ata më më përësitin si babalate, si ka, si djele. Numërën e këmë, që 22 vjetë, jëmë siti lapit. E më lejmërën, për qikë, i të këj njerë babalartë, apo pëllqenë për miqasi. Tani vinë, venë edhe qikën, me pëllqenë miku e bjenë. Vajzën i të këj, qësën i të avëllinë, bojnë besedë, ka he pisoj ku në në dhija o pranua jo. Qatë me flet vetën e i marë. Mos me pas, asë një dinar që të ku marë të unë, jo. Me i kom, e ka marë, që i ka e dëmërë që djali që të së të bëllakër. Sa dhe ka, e ka marë o shpinë, miku, asë një qëndë marë që e kam, 500 euro i ka të ullë. Edhe banorët e Llapit e shpojnë për angazhimin e ty në bashkimin e turinjve deri në fejesa e martesa. Ata thonë se mbi 20 vjetë Gjezalia merët me këtë veprimtari. Ai nuk ka treguar sa i kërkon për një ndërmjetësim, por e kalon që shmimin të caktojnë vetë palet që kërkojnë nuse. Po, e vërtet është, i bashkan siti Llapit e qujmë, për ndryshe kom edhe kojshi. Oshë njëri sjellshëm, kush sa dënë me dhonë, edhe këtë punë e krynë. Në njëmë të përsipsyus, në se edhe në gjenerat, jemi konë me të veçkyt me qëto mirët gjithë. Gjitha herë, pe një këtë gjopë, pe që njështë ështu mirët. Bire, një ditë e brasë se shte pyta, është atë, ndodhë me ndështru në herë, tha jo rallë, së ndodhë, tha. Edhe në veqë i takoj, tha njërë në mëzveti dhe të tërpunë shkryj, tha. Ky është mësiti ma i farshëm në Kosovë, që është kom dhe gjune. Ky i ka martu dhe tash diku 1200, nëse zgabëj, si pas deklaratës tina që i ka dhonë. Kom të gjuhë si mjeri martën, s'kan vretin pejtina. Në kartë vizit, Gjezalia ka shkruar se bërë bashkimin e fejesave dhe martesave, ku ka vendosër numrin e telefonit dhe adresën që është në rruga Alia Jeti në Pudujev. A i ka një familje të madhe prej 27 antarëve që të gjithë jetojnë në Zvicër. Ka 11 fëmijë dhe 25 nipa e 35 mbesa. Ndikimi i Rusë në Maqedoni është në rritje, ndërsa mund të rritet edhe më shumë në periudhën e ardhshme, tha zëvendës ministri i mbrojtjes i Maqedonisë Bekim Maksuti, si pas ti ngjarje të ndryshme, po përdoren për të nxitur tensione ndëretnike. Kohët e fundit në Maqedoni ka ndodhur një varg incidentesh, fyerjet më 2 gusht në Meçkin Kamen, protestat kundër marrëveshjes me Greqinë, por edhe ngjarjet e 27 prillit. Por kush po i nxit këto? Zëvendës ministri i mbrojtjes Bekim Maksuti thotë se në disa prej këtyre incidenteve ndikim mund të ketë Rusia. Sipas tij, kjo ndodh për shkak të përparimit të vendit në integrimet euroatlantike. Në kontinuitet kemi ndikim të Rusisë në Republikën e Maqedonisë, po sigurisht që ky ndikim sa vjen e shtohet në periudhën e fundit pas të gjitha ngjarjeve, gjithsesi pas progresit që patëm në drejtim të antarësimit në Bashkimin Evropian, gjithsesi marrjes së një date të kushtzuar thënë për hapje të negociata vitin arshëm, dhe ajo që më shumë ndoshta e rëndon këtë situatë është ftesa për antarësim të Republikës së Maqedonisë në NATO.
Ndikimet të këtila që si pas Maksutit vinë edhe prej fuqive të tjera në rajon, bëhen që të preken marrëdhëniet ndëretnike si pike dobët e Maqedonisë. Incidentet e lartë përmendura si pas zëvendës ministrit janë tregues të përpjekjeve për krimin e tensioneve, me qëllim pengimin e vendit për të antarësuar në BE dhe në NATO. Për ngjarjet e para dy ditëve në shënimin e ditës së Republikës, foli edhe kryeministri Zaev, i cili tha se ata persona janë të motivuar nga dikush. Nëse u shihni fytyrat, do të shihni se një pjesë e tyre kanë qenë edhe në kuvent më 27 prill. Me shumë gjasa, ata janë rreth 50 njerëz të frustuar, të motivuar nga dikush dhe vazhdojnë të dërgojnë mesazhe ndasish në Maqedoni. Maqedonisë gjithnjë është dashur bashkimi, ne jemi vend multietnik, por edhe kështu politikisht ndarë na duhet të bashkohemi, veçanërisht tani para çështjeve të këtilla, bashkimi është më së i nevojshëm në shtet. E për fat të keq, ata njerëz këtë gjë nuk e bëjnë vet. Ngjarjet e këtilla mund të jenë edhe më të shpeshta në të ardhmen, mendon zëvendësministri Maksuti, duke kërkuar gjakftotësi nga qytetarët. Besoj që do vazhdojnë edhe në periudhën në vim, dhe aktivitetet të cilat do jenë edhe më të fuqishme ndoshta. Pra, unë do të kisha dashur të apeloj të gjithë qytetarët që jenë sa më si qelë, të mos bien pre asnjë provokimi. Ndikimi rus këto ditë është përmendur edhe në Senatin Amerikan. Dy senatorët, Chris Murphy dhe Ron Johnson, antar të Komitetit për Marrëdhënie me Jashtë, prezantuan rezolutë për mes të cilës mbështetej marrëveshja mes Maqedonisë dhe Greqisë. Ndër të tjera, në këtë rezolutë shkruhet se dënohen përpjekjet e qeverisë Federatës Ruse për të minuar marrëveshjen dhe mbështetet ndihma e SBA-ve ndaj autoriteteve në Athinë dhe Shkup për të luftuar ndikimin malign të Rusisë. Në këto rrethana, jo më larg se dje, erdhi lajmi se pas 8 vjetëve ambasadori rus në Maqedoni do të ndorohet. Në vend të Oleg Sherbakut, presidenti rus Vladimir Putin ka emëruar Sergei Baznikin, ish zëvendës i shefit të departamentit për planifikim në Ministrinë e Jashtme ruse. Baznikin deri në 2006 gjithashtu ka qenë shef i zyrës së Rusisë në Kosovë. Në Pej ka nisur edicioni i ri Streetball Kosovës që për rreth një muaj do të vizitoj 7 qendrat kryesore për të përmbyllur me superfinalen që zhvillohet në Prishtinë. Në kronikën e vim do të kuptojmë detajet nga turneu i zhvilluar në Pej. Në Pej sot nisi edicioni 19 i kampionatit të Kosovës në streetball që organizohet nga shoqata e streetballit të Kosovës. Gara e pare këti kampionatin zori fituese skuadrën Deportation, që triumfoj në një garë mjaftë interesante, pjesës e cilës ishin 8 skuadra sa u paraqetën në turneun kualifikues të Pejës. Ndeshjet e rrethit të parë ishin mjaftë interesante, por që në start u vret se dy ekipet kryesore ishin Deportation dhe Kings, që pa problem kaluan tutje. Bashkë me këto ekipe në gjysmëfinale kaluan edhe Bongo dhe Classics. Në mesit gjysmëfinali, Kings ishin më të mirë se Bongo, kurse Deportation ishin dukshëm më të mirë se Classics. Dhe në këtë formë, në finale u plasuan Deportation që u dhiqej nga dy basketbolistët e Pejës, Arti Hajdari e Blendi Matoshi, dhe në anën tjetër Kings. Dueli final pritej të ishte mjaft interesant, por në fakt ndodhi krejt e kundërta, sepse ekipi Deportation dominoi egër për të arritur fitore të lehtë dhe shumë të thellë. Deportation e fitoi takimin me rezultat 21-5 dhe në këtë formë u bë kampion i turneut të Pejës, si dhe siguroi plasmanin në superfinalen që zhvillohet në kryeqytet. Organizatori i këtij turneu dhe kryetari i shoqatës së streetball Kosovës, Agon Fehmiu, dha detaje nga ky turne. Dhe fituesit e turneut kualifikues në Pej të ZMBA Streetball Kosova 2018, patëm 8 ekipe. Paralajmërimet ishin që do të ketë pak më shumë, mirë po edhe 8 ekipet të cilat morën pjesë treguan lojë jashtëzakonisht bukra. Në finale fitoi ekipi Deportation me një emër shumë interesant. Deportim me një kombinim gjuhë angleze Deportation, pra ata deportuan në superfinalen, e cila do të mbahet me 25 gusht në Prishtinë. Për ekip luajtën Egzon Gjurkaj, Arti Hajdari edhe Blend Matoshi. Gara e streetball Kosovës vazhdon të dielën në Gjakov. Shikues të nderuar, ndoqë të edicionin informativ 21 Live News, informacionet më të reja i keni edhe në portalin rrëtëve 21.tv. Ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshme.